Numri I vizitorëve në Gushtin e këtij viti, sipas INSTAT, është rritur me 32% në krahasim me të njëjtën periudhë të 2023-shit. Ndërsa të ndarë sipas kategorive, numri I vizitorëve jo-rezident është rritur me 50.6% nënvizon Instituti I Statistikave në publikimin më të fundit. Numri I vizitorëve jo-rezident, të cilët janë akomoduar në rajonin qendror, ka shënuar rritje dyfish. Në zonat bregdetare, ky tregues është rritur me 50.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Ndërsa numri I vizitorëve jo-rezident në hotele dhe akomodime të ngjashme ka shënuar rritje me 55% nënvizon INSTAT. Nga ana tjetër, numri I qendrimeve gjithsej në Gusht të këtij viti është rritur me 11.3% në krahasim me Gushtin e 2023-shit. Prej tyre, vizitorët jo-rezident, të cilët janë akomoduar në rajonin qendër, ka shënuar rritje me 40.9%, ndërsa në zonat bregdetare ky tregues është rritur me 14.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të 2023-shit. Në muajin gusht 2024, numri më I lartë I net qëndrimeve ishte në zonat bregdetare me 83.8% dhe në rajonin e jugut me 21.4%. Dërsa si pas lojt të strukturave akomoduese në hotele dhe akomodimet të ngjashme, rritja ishte 92% në gusht si pas INSTAT. Si pas të dhënave zyrtare, nga janari deri në shtator të këti viti, Shqipërinë kanë vizituar mbi 9.7 milion turist.